Si ti zbardhin flokët me metoda natyrale, limon dhe kamomil. Metoda me kamomil, kurkum dhe limon. Të qelësh flokët me kamomil është një nga metodat më të përhapura. Mjafton të vendosësh një pustin në ujtë të ngrot. Ta lësh atë për disa minuta dhe të pregatisësh, më pas shampon me lëngun e preferuar. Pas disa përdorimesh do të kesh flokë më të qelët dhe më të ndriçuar. Një gjë të ngjashme mund të arrish edhe me plurin e kurkumës. Hithni një lu kurkum në ujtë të nxehtë, përzjeni mirë derisa të keni një krem homogjen dhe lueni flokët me të. Mbajini gjysmë ore dhe më pas shplajni. Nëse doni, provoni dhe limonin. Shtrydhni dy limona në një gotë me ujë dhe lueni flokët tuaj. Duhen sërish 30 minuta për para se të shplani flokët dhe të vendosni balsamin. Provojeni. Ndoshta dhe ju mbeteni të kënaqur.